Ndjekja e arsimit profesional është kthyer në një kërkesë primare të tregut të punës gjatë viteve të fundit. E këtë e vërtetojnë më së miri shifrat e larta të regjistrimeve në shkollën e mesme profesionale Beqir Çela në Durrës. Nëse në të gjithë arsimin parauniversitar, vjet re një rënje vazhdueshme e numrit të nxënësve që frekuentojnë ciklin 9-vjeçar dhe ato të mesëm, ky vit i ri shkollor regjistron një rritje rekord për këtë institucion arsimor. Këtë vit akademik janë regjistruar 400 nxënës në klasën e 10 dhe është një shifër shumë e lartë për sa i përket regjistrimeve për herë të parë në shkollën Beqir Çela. Dhe duke marrë shkas nga regjistrimet e vitit kaluar dhe këtij viti, ne jemi rreth 24% më shumë se sa një vit më parë. E njohur si një nga shkollat më të mira profesionale në shkallë vendi, Beqir Çela synon të kthehet së shpejti në një kampus të arsimit profesional. Me 5 degët që ofron, shkolla përgatit gjatë viteve të shkollimit dhe praktikave profesionale në biznese, zanat shinte se ardhmes. Shifrat e larta të nxënësve të punësuar pranë bizneseve, ndërkohë që ende nuk kanë dalë nga bankat e shkollës, janë për të rinë dhe prindërit e tyre, një garanci më shumë për të përvetësuar një profesion mjaft të kërkuar në tregun e punës. Nxënësit e shkollës Beqir Çela, ndërkohë që janë nxënës, punësohen part-time gjatë mbasdites në biznese të ndryshme. Dhe kjo fillon nga viti i dytë, klasa 11 deri në klasën e 13. Dhe shifrat janë shumë të larta, janë mbi 80% që janë të punësuar ndërkohë. Pa llogaritur që nxënësit që kryejnë praktikat profesionale në biznes punësohen në ato biznese. Shumë prej nxënësve tashmë e kanë pasur një eksperiencë pune dhe ndihen mirë me zgjedhjen që kanë bërë për sa i përket arsimimit të tyre. Mas praktikës biznesit më ofruan vendin e punës edhe po, jam më së kënaqur deri tani. Pra aktualisht ti edhe studion, po njëkohësisht edhe punon. Po, me part-time tani gjatë sezonit shkollës. Shumica e punëve dhe bizneset që nuk kanë lidhje me ne, shumicën e kohës duan që të menaxhojmë për media sociale, duan që të rregullojmë për shembull me kompjuter, që të regjistrojmë biznesin e tyre, pra është e kollajt për neve që gjejmë punë kudo që është. Bëjmë dhe praktikën profesionale që është një që na krijon një ide se si funksionon puna, na mëson drejt kësaj të fusha dhe mendoj që është diçka shumë e mirë. Shkolla Beqir Çela është akredituar në 5 drejtime të ndryshme dhe numëron mbi 1200 nxënës.